A i parashikoj Muhamedi, aq edhe mëshire e Zotit qofshin mbi të, shpiken e makinave. Thot profeti, aq edhe mëshire e Zotit qofshin mbi të. Nuk i kam parë akoma këto dy kategori të banorve të xhehenemit. Një kategori i referohet atyre që ecin vërdall me kamzhik dhe i gjuajnë njerëzve. Dhe tjetra i referohet femrave, të cilat nuk i përmbahen rregullave të veshjes. Nëse do ta kishim bërë komentimin e këtij hadithi disa vite më parë, do të dilnim në përfundimin tjetër. Por kur shikon modën sot, një dietar thotë që sot ti paguan dhe merr më pak, referohet për rrobat. Normalisht, sa më shumë të paguash, aq më shumë material merr. Por sot ndodhe kundërta. Kjo tregon nivelin e mendjes e njerëzve sot. Disa nga veshjet e notit ose veshjet për palestër nuk konsiderohen fare si një veshje për një person me logjik. Kështu, nëse vjen në komentimin e sotëm të hadithit, shikon se ai është i vërtetë dhe se femrat vishen, por me rroba të cilat tregojnë forma trupore dhe që i lejojnë shumë pak vend imagjinatës. Profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, thotë se për këtë kategori të njerëzve, Zoti diti privoj të nuhasin aromën e parfumeve të xhenetit. Ju mund të mendoni që kjo nuk është për kohën tonë, por ka qenë vetëm për periudhën kur ka jetuar profeti. Thotë profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, se do të vijë një ditë kur pasardhësit e umetit tim, popullit tim, pra ne që jetojmë sot, do të udhëtojnë nga një vend në tjetrin me mjete të cilat do të jenë të mbyllura, private, pra që të tjerët jashtë nuk të shohin dhe që do të kenë rehatin dhe komfortin e shtëpisë. Kjo ngjason shumë me makinat ose limuzinat. Thot profeti që ata do të udhëtojnë me këto mjete dhe femrat muslimane do të jenë me veshjet siç përmendëm më parë dhe do të ecin në mënyrë provokuese. Dhe kjo gjë do të jetë e pranueshme edhe nga femrat, edhe nga meshkujt. Pra, do të jetë diçka normale. Ne shohim që kjo po ndodh. Në një studim social thuhet që një femër adoleshente në Amerikë shikon mesatarisht 3000 reklama në ditë, ku përfshihen reklamat në TV, në internet, në telefon, në rrugë të tjera. Pra, këto reklama ndikojnë dhe të mbushin mendjen se si të vishesh, si të ecësh, si të sillesh e të tjerë. Pra, imagjinoni si një vajzë kalon nëpër mendjen e saj 3000 herë në ditë këto reklama dhe i krahason me veten e saj. Si ajo futet në depresion kur mendon se sa larg është nga kjo reklam, të cilat janë modifikuar me Photoshop ose me programe nga më të ndryshmet, që i bëjnë ata shumë ndryshe nga se që janë në të vërtet. Njerëzit sot blejnë produkte nga më të ndryshmet, vetëm se ky produkt është bërë reklam nga një person i famshëm, apo përdoret nga ky person. Pra hadithet që na tregon profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, janë për të rritur imanin në zemrat tona, dhe që të përgatitemi dhe të ndërmarrim hapa strategjike për t'i bërë ballë këtyre problemeve.